Arrest me burg ka vendosur gjykata e Durrësit për Elvis Gaçaj, i arrestuar pak ditë më parë me armë zjarri pa leje. Për personin tjetër, Kostandin Driza, që ndodhej së bashku me të në momentin e ndalimit, trupi gjykues vendosi si mas shtrënguese detyrim paraqitje. Gaçaj do të jetë personi i parë që pritet të marrë dënimin me ndryshimin e ligjit për armëmbajtje pa leje. Në sallën e gjyqit ai është shprehur se armën e mbante për vetëmbrojtje, ndërkohë Kostandini ka theksuar se nuk kishte djeni për të. Operacioni për arrestimin e tyre u zhvillua në rrugën Taulantia në momentin kur të dy të kërkuarit po udhëtonin me automjetin tip BMW. Gjatë kontrollit të makinës, policia u ka gjetur një armë zjarri pistolet çeke me dy krahëra dhe 26 fishek kalibrit 9 mm. Gaçaj, i cili është personi i njohur edhe për drejtsinë shqiptare, sipas policisë kishte thyer masën e sigurisë arrest shtëpie, ndërsa Kostandin Driza është proceduar më parë në fushën e veprave penale kundër personit dhe armëmbajtje pa leje. Gaçaj në vitin 2015 ka qenë objekt i një sulmi me armë tek Lulishte 1 Maj. Në atë kohë u vran gabimisht Aurora Oskian dhe Kevin Rugova. 44 vjeçari Gaçaj brenda viteve 2013-2015 u ka shpëtuar edhe dy atentateve të tjera të kryera ndaj tij me eksploziv. Në ngjarjen e parë u plagos lehtë nga shpërthimi i një sasie tritoli në makinë, ndërkohë që në atentatin e dytë mbeti në tentativë, pasi lënda plasëse nuk shpërtheu. 44 vjeçari rrezikon 15 vite heqjelirie për shkak të armës pa leje që i bllokoi policia në momentin e arrestimit.